Ju përshëndes të gjithëve nga ekrani Apo TV News, jemi së bashku në këtë transmetim maraton ku do të ndjekim hap pas hapi të gjitha zhvillimet që lidhen me vizitën historike të numrit 2 të administratës së SHBA-ve me sekretarin amerikan të shtetit Antony Blinken, i cili ka prekur tashmë tokën shqiptare prej disa minutash. Në Rina së ndodhet kolegja Ema Shazivari, kam tani për më tepër detaje. Ema, përshëndes. Atëherë më njëherë pas largimit të zotit Blinken drejt kryeqytetit, drejt Tiranës, është rikthyer normaliteti këtu në Rinas. Pavarësisht se ai është ndjekur nga forca të shumta të policisë, pra vizita e tij është garantuar pra nga forca të shumta të policisë, të cilat janë shpërndarë përgjithë aeroportit. Në fakt momentet që ai ka mbritur në aeroport, gjithë zona është blinduar, pra është bllokuar komplet qarkullimi dhe qytetarët, të cilëve ju është dashur të rikthehen të shkojnë prapë në aeroport, ju është kërkuar të ndjekin rrug alternative. Aktualisht, në momentet që ne flasim, lejonit ju bëjmë një panoramim të asaj se çfarë po ndodh jashtë të territorit të aeroportit, siç duket pra edhe nga këto pamje, qarkullimi i automjeteve vazhdon normalisht dhe sigurisht është paralajmëruar që në momentet që zoti Blinken do të largohet pra nga Shqipëria, do të ketë sigurisht bllokim tjetër të rrugëve, pra njësoj siç ndodhin në momentet që ai ka mbritur në aeroportin e Rinasit. Në fakt ai nuk ka qëndruar shumë në aeroport, pra është pritur nga ministri i punëve të jashtme zoti Igli Hasani dhe menjëherë janë larguar pra drejt kryeqytetit. Në fakt të kjo është pra ajo se çfarë po ndodh aktualisht në aeroportin e Rinasit, në një nga zonat pra më të monitoruara përgjatë pritjes së vizitës së zotit Blinken në Tiranë. Pra në këtë moment që flasim Ema, zoti Blinken ka lënë aeroportin dhe është drejtuar drejt kryeqytetit apo jo? Po, në fakt, para disa minutash a i mbriti, pra si që thashe dhe më herët, më vonë nuk qëndroj shumë në aeroport, zhvilloj një takim me zotin Hasani, cili e priti pra në aeroport, i dha dorën një pari, dhe më pas janë larguar drejt kryeqytetit, ku pritet që a i të zhvilloj një sër takime, të cilat janë publikuar në agendën e ti pra gjatë vizitës 8 orëshe në kryeqytet. Por herë ajo që bie në sy është fakti që vazhdojnë të jenë prezente forcat shumë të policie, duke qenë se ky takim, kjo pritje është zhvilluar nën masa trepta sigurie nga ana e policisë së shtetit për të garantuar kështu një siguri maksimale të vizitës së tij historike të zotit Blinken në Tiranë. Në fakt që prej orëve të para të mëngjesit ka pasur forca të shumta të policisë së shtetit, të cilat kanë qëndruar në aeroport, në të gjithë zonën, e kanë monitoruar në të gjitha mënyrat e mundshme. Sigurisht do të vazhdoj prezenca e tyre pasi në orët e mbrëmjes zoti Blinken do të lërë Shqipërinë dhe sigurisht e njëjta situatë do të përsëritet, pra i njëjti bllokim, i njëjti si thua rregull do të mbahet, pra siç u ndosh gjatë vizitës së tij, pra momentet që ne prisnim që ai të vinte drejt Tiranës, e njëjta gjë pritet të ndodh pra edhe në momentet që ai do të largohet. Aeroporti i Rinasit është sigurisht në fokus të ruajtjes dhe të monitorimit pra të sigurisë, për shkak se është një nga zonat pra më që duhet pasur më tepër kujdes. Po, Ema, është e qartë, ndërkohë ne shohim që pas krave të tu vazhdojnë të jenë ende prezente forcat shumta të policisë, të cilët qëndrojnë për të garantuar kështu sigurinë maksimale që ka shoqëruar gjatë gjithë rrugëtimit që nga zbritja e sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken, që ka zbritur në tokën shqiptare. Shohim forca të shumta policore për të garantuar kështu një siguri maksimale që do të shoqërojë për gjatë gjithë rrugëtimit të zotit Blinken që nga Rinasi drejt kryeqytetit ku do të zhvillojë dhe do të vijojë me agendën e ti, ku fillimisht sipas agendës së publikuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit, ai do të zhvilloj një takim fillimisht me punonjësit e ambasadës amerikane në kryeqytet. Nuk e di nëse më dëgjon kolegja Ema Shazivari. Po, në fakt doja të theksoja edhe diçka tjetër, është një zonë parkimi jashtë ambienteve të aeroportit, e cila siç duket edhe nga pamjet, në këto momente, pra ditën e sotme, nuk lejohet pra asnjë automjet, është boshatisur dhe lejohen vetëm automjetet e zyrtarëve apo të policisë së shtetit, të cilët shërbejnë pra për të garantuar sigurinë e zotit Blinken. Në fakt kjo situatë pritet të jetë gjatë gjithë ditës, pra forcat shumta të policisë do të jenë në gatishmëri për të qenë pra prezente dhe për të garantuar sigurinë. Sigurisht do pritet që gjatorve të mbrëmjes të përsëritet pra e njëjta situatë që ndodhi pra në momentet që ne prisnim që zoti Blinken të mbrinte pra në aeroportin e Rinasit. Mirë, Ema Shazivari, falenderoj për gjithë raportimin e drejtë për drejtë që përcolle nga Rinasi, aty ku prej disa minutash ka zbritur në tokën shqiptare
sekretari amerikan i shtetit. Në këto momente, në këto pamje, si kundër po ndiqni në ekran, janë momentet kur sekretari amerikan i shtetit ka zbritur nga avioni duke prekur tokën shqiptare dhe duke u pritur fillimisht nga ministri i punëve të jashtme në Shqipëri Ilir Hasani. I pranishëm në të pritje të zotit Blinken në Tiranë, ka qenë edhe ngarkuar i punë shërbave në Shqipëri David Wizner. Janë këto pamjet që vijnë, që janë regjistruar pak minuta më parë, kur zotit Blinken mbërriti në Shqipëri. Sipas agendës, ai është drejtuar drejt ambasadës amerikane në Tiranë, ku do të zhvilloj edhe një vizit, një takim me punonjësit e selis diplomatike amerikane në kryeqytet. Janë këto pamjet ku fillimisht zoti Blinken u prit nga ministri i punëve të jashtme dhe nga i ngarkuari me punë i SBA-ve David Wizner. Shoqërimi i tij nga Rina si drejt kryeqytetit është bërë në masa të rrepta sigurie me një autokolon që shoqëron përgjatë gjithë kohës. ABC News e ka transmetuar që prej fillimit që kur avioni që shoqëron në zotin Blinken ka zbritur në Shqipëri, ndërkohë pritet ardhja e tij drejt selis diplomatike amerikane në Tiranë, ku zoti Blinken do të zhvilloj një takim me punonjësit e ambasadës amerikane. Ndërkohë në këtë moment ne po shohim në pamjet të drejtë për drejta edhe banderolat që janë vënë për mikpritjen e zotit Blinken në Tiranë, ai është pritur me parulla dhe me banderola ku i urojnë mirëseardhjen zotit Blinken në këtë vizit historike në Tiranë, një vizit e tij e para në kryeqytetin shqiptar. Ai pritet që të qëndrojë për rreth 8 orë në kryeqytet, ku do të ketë disa takime të rëndësishme, mes të cilave do të zhvillojë një takim me presidentin e Republikës Bajram Begaj dhe me kryeministrin Edi Rama. Ndërkohë do të ketë edhe një takim në piramidën në kryeqytet me disa të rinj. Dhe sigurisht temat ku do të fokusohen të gjitha takimet e krye diplomatit amerikan do të jenë tek e ardhmja e Shqipërisë dhe tek e ardhmja e Ballkanit Perëndimor. Sigurisht që ardhja e një krye diplomati amerikan për herë të parë në Tiranë, zotit Blinken, ka blinduar kryeqytetin nën masa të rrepta sigurie dhe pikërisht për këtë do të flas me kolegun Ermal Via, kam tani në një lidhje të drejtë për drejtë. Ermal, përshëndes. Amerikane, duhet thënë në fakt se një numër i madh i efektivësh të policisë së shtetit kanë marrë, po themi, nën mbikëqyrje gjithë situatën. Këtu ku unë momentalisht ndodhem, duhet thënë se ka ende lëvizje të mjeteve, është një trafik i rënduar në pranë ambasadës amerikane, duke në fakt numri efektive të policisë, qoftë të policisë rrugore që mundohen të normalizojnë, po themi, trafikun e rënduar, duhet thënë. Gjithashtu edhe i numri i madh i efektive të policisë së rendit, po gjithashtu edhe punojës të tjerë të policisë që janë forcat e ndryrës së shpeta, apo edhe efektiv të forcave shqiponja, të cilat janë në gatishmëri për të mbajtur në kontrol gjithë situatën, pasi tashmë sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken ka mbritur në tokën shqiptare, ndodhe momentalisht duke eskorta e tij ka mbritur tashmë në zonën qendrore në kryeqytet ku ai pritet të zhvillojë takimet, ndërsa takimin e radhës pritet ta zhvillojë pranë ambasadës amerikane. Duhet thënë se ka një numër të lartë njësër mjetësh zyrtare trupeve diplomatike të cilat mbrin në ambientet e ambasadës amerikane dhe futen në selin qendrore të saj. Momentalisht duhet thënë në fakt për efekt të sigurisë kamera jon nuk lejohet që të fokusoj momentet po, kur mjetet kryesisht automjetet diplomatike nuk na lejojnë që ne të fokusojmë hyrjen e tyre në ambientin e brendshëm të ambasadës, gjithashtu nuk na lejohet të fokusojmë qoftë edhe rrethimin e ambasadës amerikane, kjo për shkak të masave të sigurisë të marra nga punonjësit e sigurisë të ambasadës në bashkëpunim edhe me policinë e shtetit, pasi bëhet fjalë në fakt për një personalitet të rëndësishë së lartë, si që është edhe Antony Blinken, dhe për këtë janë marë një sër masash të më dhatë, cilat janë duke u zbatuar me përpikmëri edhe nga efektivët
e policisë së shtetit, qoftë nga efektivët e policisë rrugore, qoftë nga efektivët e policisë së rendit, që duhet thënë në fakt se kanë qëndruar gjatë gjithë kohës në gatishmëri. Janë një numër i madh i efektivëve të policisë, duhet thënë se janë më shumë se 1000 efektivë policie, të cilët janë angazhuar punonjës të gardës së Republikës, të cilët fillimisht janë marrë me eskortimin e Antony Blinken dhe delegacionit që kanë mbritur nga aeroporti i Rinës drejt kryeqytetit, gjithashtu një numër i madh i efektivëve të policisë apo dhe një sër objekte të rëndësisë të veçantë janë marrë në mbrojtje nga efektivë të gardës. Kemi mundur në fakt të evidentojmë me sy të lirë edhe snajperat vendosur kryesisht në taraca të objekteve të rëndësisë të veçantë, të cilët sigurisht monitoron dhe mbajnë gjithçka në vëzhgim. Në teren, sikur e përmenda, është një numër i lartë i efektivëve të policisë, të cilët sigurisht po merren me mbarvajtjen dhe me sigurinë e të gjithë vizitës së sekretarit amerikan të shtetit, që ka nisur tashmë zyrtarisht në kryeqytetin shqiptar dhe pritet që kjo po themi të mbarojë pasi ai të largohet në aeroportin e Rinasit. Si kundre përmëndëm edhe pak më herët, fillimisht do të ketë, po themi, një lirim të trafikut apo të rrugëve të cilat do të jenë të blokuara, pasi u blokuan nga ora 9:30 e mëngjesit deri në orën 12:30 minuta, një blokim total i disa rrugëve që lidhin kryesisht aeroportin e Rinasit, mbikalimin e Kasharit, rrugën tjetër që lidh më pas me mbikalimin e Saukut, pra gjitha rrugët kanë qenë deri në këtë fazë të blokuara për të bërë të mundur eskortimin e Antony Blinken dhe delegacionit të tij, dhe më pas gjatë fazës së qëndrimit këtu dhe zhvillimit të takimeve është një sër, po themi, rrugës të bllokuara, kryesisht ato që lidhin kryeministrinë, kryesinë e kuvendit, aty ku do zhvillohen një sër takimesh, si gjithashtu edhe ambasadën amerikane, të cilat do të bllokohen, po themi, totalisht nga policia rrugore dhe policia e rendit, që nuk do të lejojnë më pas, po themi, lëvizjen e automjeteve, dhe lëvizja do të fillojë pas orës 17, pra do të kemi sërish një bllokim në orën 17:30 deri në orën 20, më pas do të shpresojmë në fakt që kryeqytetit i kthehet normaliteti, lëvizja automjeteve, kjo pasi edhe Blinken do të largohet pra rreth orës 20, do të kemi, po themi, një normalizim të situatës. Për Malt, falenderoj për raportimin e drejt për drejt. Në këto çaste do të ndjekim një postim që është bërë nga ambasada amerikane këtu në Tiranë, ku i ka uruar mirëseardhjen sekretarit amerikan të shtetit nëpërmjet një postimi në rrjetin social X. Thuhet mirë se vjen, welcome to Albania, mirë se vjen në Shqipëri sekretari Antony Blinken. Më pas ambasada amerikane në Tiranë bën me dije në një postim tjetër agendën e sekretarit amerikan të shtetit, ku ajo që bie në sy është se ambasada thot se sekretari amerikan i shtetit do të takohet me drejtues të drejtësisë, të institucioneve të drejtësisë, duke konfirmuar kështu që sekretari amerikan i shtetit do të takohet me kreun e SPAK për zotin Altin, me zotin Altin Dumani, një takim që deri më tani nuk ishte konfirmuar të paktën dhe sipas agjendës së bërë publike. Në postimin në rrjetin social X, ambasada thotë se në këtë vizitë të parë historike në Shqipëri, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken do takohet me presidentin Bajram Begaj, me kryeministrin Edi Rama dhe do të ndjek një takim, një event special me të rinjt në piramidën e kryeqytetit, duke festuar kështu marrëdhënien shumë të mirë mes Shqipërisë dhe Amerikës. Ai do të takohet gjithashtu me drejtues të institucioneve të drejtësisë dhe me punonjësit e ambasadës amerikane në Tiranë. Është ky postimi më i fundit që vjen nga ambasada amerikane në rrjetin social X, ku ndër të tjera përveç se i urohet mirëseardhja në Shqipëri zotit Blinken dhe janë kanë ndarë edhe pamjet që vijnë nga mbërritja e tij në Rinas në Shqipëri, bëhet me dije dhe agjenda e tij, ku ajo që bie në sy është edhe takimi që do të ketë me drejtues të institucioneve të drejtësisë. Kemi një shkëputje të shkurtër, rikthehemi vetëm pas pak me të tjera zhvillime që lidhen me këtë vizitë historike të Antony Blinken në Tiranë.
Në këtë transmetim të drejt për drejt, kryetarja e Komisionit të Çështjeve Europiane, Jurida Tabaku, thekson se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë dhe mbeten një partner strategjik i Shqipërisë. Në një postim në rrjetet sociale, ajo shkruan se që prej mbështetjes së presidentit Wilson në 1912 dhe deri në këtë shekull, prania e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka qenë jetike për vendin ton dhe të ardhmen e shqiptarëve. Vizita e sotme e sekretarit Antony Blinken është një shenjë qartë e këtij bashkëpunimi që për dite më shumë forcohet, shkruan Tabaku në postimin e saj. Ajo kujton të parin sekretarin Baker, i cili në fundin e diktaturës më të egër në Europë, ishte njeriu që solli erën e ndryshimit në një vend të etur për liri. Po ashtu vlerëson mbështetjen e SBA-ve në procesin e integrimit dhe antarësimit të vendit ton në NATO. Vizita e sotme e sekretarit Blinken është një shenjë e qartë e këtij bashkëpunimi që për dite më shumë forcohet, shkruan deputetja Jurida Tabaku në postimin e saj. Antony Blinken është i gjashti sekretar shteti që viziton vendin ton. I pari ishte James Baker në vitin 1991, pak muaj pas rrëzimit të komunizmit. Tiranën e kanë vizituar Albright, Powell, Clinton dhe Kerry, ndërsa niveli më i lartë i një shtetari amerikan që ka prekur tokën shqiptare është ai presidentit me George Bushin, i cili erdhi në Shqipëri në vitin 2007. Në 33 vjet demokraci, Shqipëria ka pritur një president amerikan dhe 5 sekretar shteti. Për të gjitha vizitat, ka patur nga një arsye specifike. I pari zyrtar i lartë i SBA-ve që preku tokën ton, ishte James Baker në vitin 1991. Vendi po përjetonte muajt e parë të demokracisë, dhe populli shqiptar dha sekretarit një mesazh të fortë të ndarjes përfundimtare nga komunizmi. Duke i pritur Baker me një miting të jashtëzakonshëm, ku u shfaq qasja pro-amerikane, e cila, nga ajo kohë, nuk u lëkund më kurrë. Në vitin 2000, Madeleine Albright erdhi në Shqipëri pak pas luftës e Kosovës, ku Amerika kishte treguar një dashuri të madhe për kombin ton, e ku Shqipëria kishte bërë shumë për ndihmuar vëllezrit e dëbuar nga Kosova. Çrek shekulli më parë, Amerika e kishte të qartë se çfarë aleance strategjike donte të ndërtonte me vendin tonë. Në atë vizit, Albright shpalli vizionin e Amerikës për ta parë Shqipërinë udhëheqëse drejt ardhmës së ndritshme në Europën Juglindore. Matej Fatosnano priti në vitin 2003, sekretarin e shtetit Colin Powell. Ardhja e tij u shoqërua me firmosjen e kartës së Adriatikut, moment ku Shqipëria, Kroacia dhe Maqedonia hynë në paradhomën e NATO-s. Janë të freskëta në memorien publike pamjet e vitit 2012. Ku në Parlamentin e Shqipërisë mbajti një fjalë sekretarja tjetër e shtetit Hillary Clinton. Është një nder veçanërisht e madh sepse sot po ju bashkoj me ju kur festoni jubilen e 100 vjetorit të pavarësisë. Vendi ynë kishte pranuar që me kërkesë të Amerikës të strehonte mujahedinët iranian, ndërsa vetë SBA-t e kishin të qartë se çfarë tjetër prisin nga Shqipëria: luftë me krimin dhe korrupsionin. I fundit sekretar shteti u prit nga Tirana në vitin 2016. John Kerry rikonfirmoi se Washingtoni e donte Ballkanin perëndimor jashtë influencave të tjera. Dhe vizita e tij përkoi edhe me strehimin e 2500 opozitarëve të tjerë të Iranit, që u pranuan në Mans për të shpëtuar nga Teherani zyrtar. Antony Blinken është i gjashti sekretari i shtetit që vjen në Tiranë, por Shqipëria ka pritur dhe një president Amerikës. 10 qershor i vitit 2007 ngelet një ditë historike në marrëdhënien mes dy vendeve, ku George Bushit i rezervua një mikpritje e madhe shtetërore dhe popullore. Pak pas kësaj vizite, Shqipëria u antarësua në NATO dhe më vonë vendit ju liberalizuan vizat në zonën Schengen. Amerikani i fundit i rëndësishëm në Shqipëri ishte ish presidenti Bill Clinton, verë në shkuar. Vizita e tij ishte private dhe jo shtetërore, por figura Clinton vazhdon të ketë të njëjtin ndikim mes shqiptarëve pikërisht për rolin e tij të drejtë për drejtë në luftën e Kosovës.
Mirë, se si është pasqyruar vizita historike e sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken në Tiranë në rrjetet sociale, na e tregon tani Jeta Kasemi me virtualuar. Si Jeta, linja për ty. Të përshëndes, Kassandra, pa tjetër që fokusi në këtë ditë të postimeve nga vendi në rrjete sociale, është pikërisht edhe mbëritja edhe vizita historike e sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken. Do të shohim së bashku disa, në fakt, nga postimet e para pas edhe zbarkimit e ti zbritjes e ti në tokë shqiptare. Do të nisim e njëherë, në fakt, me një postim nga ambasada e shteteve bashkuarat e Amerikës në Tiran, të cilët konfirmojnë në përmjet edhe këti postimi dhe këtyre reshtave të shkruara në X, edhe takimin e sekretarit amerikan të shtetit Blinken me drejtues të drejtësisë. Në postimin e tyre, ata shprehin se gjatë vizitës së tij të parë në Shqipëri, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken do të takohet me presidentin Barem Begaj, kryeministrin Edi Rama dhe do të marrë pjesë në një aktivitet të veçantë rinor në piramidën e Tiranës, duke festuar të ardhmen e marrëdhënieve. Ai do të takohet gjithashtu me drejtues të drejtësisë dhe komunitetin e ambasadës. Patjetër do duke ftuar në fakt për të ndjekur edhe këtë vizitë dhe këtë ngjarje historike të prezencës edhe vizitës së tij zyrtare në Tiranë të sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama e ka nisur ditën e tij të postimeve në platforma sociale me një mirëseardhje për zotin Blinken. Ai ka postuar një kartolinë, e cila në fakt po bën edhe xhiron e rrjetit. E shohim së bashku edhe këtë postim të tij, në të cilin lexohet pikërisht edhe Welcome Blinken. Por jo vetëm kaq, që gjithë kryeqyteti është mbushur plot me flamuj të Shqipërisë edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe me këtë imazh të tij, të Welcome Mr. Blinken, mirëseerdhët zoti Blinken. Këto janë disa në fakt nga imazhet, të cilat janë shpërndarë në rrjetet sociale dhe nga kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj, por i kujtojmë fakt se ne kemi qenë në transmetim të drejtë për drejtë, që prej orës 10 të ditës sot me ku kemi parë në fakt të momentet e ndryshme nga kryeqyteti, por edhe nga aeroporti i Rinasit, aty ku duket edhe pasqyrohet në fakt edhe angazhimi i të gjitha autoriteteve, masa të rrepta sigurie për mbërritjen në Shqipëri të sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken, gjithashtu edhe ish ambasadores amerikane Yuri Kim. Zoti Blinken dhe zonja Kim është pritur nga ministri i jashtëm Igliasani, ambasadori i në Shtetet e Bashkuara të Amerikës Ervin Bushati dhe i ngarkuari i ambasadës amerikane Weisner. Në kosë fundi ka postuar patjetër dhe ministri Igliasani në postimin e tij në Facebook, ai shpreh se është i lumtur të mirëpres sekretarin e shtetit amerikan Blinken në vizitën e tij të parë zyrtare në Shqipëri. Partneriteti dhe bashkëpunimi strategjik i Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aleatin ton të kahershëm, do të forcohet akoma më shumë, ndërtuar mbi një themel të fortë mes vendeve dhe njerëzve tan. Jashtëzakonisht mirënjohës sekretarit Blinken për mbështetjen dhe bashkëpunimin e tij të pasqyruar. Reagime ka pasur edhe nga deputetja Jorida Tabaku, ku përtej edhe shkrimin të saj përsa i përket vizitës e zotit Blinken, ajo në fakt në X ka postuar edhe një imazh rikujtues. Rikujtojmë se 8 vite, si sot 8 vite më parë, në fakt Shqipërinë ka vizituar vizitë zyrtare edhe amerikan sekretari i amerikan i shtetit të asaj kohe John Kerry. Dhe Jorida Tabaku ka postuar këtë imazh 8 vite më parë dhe 8 kg më parë ka shprehur ajo në postimin e saj në X. Kassandra, këto ishin disa në fakt nga reagimet edhe postimet e para të cilat kanë ardhur si pasojë kësaj vizite historike. Linja kalon sërish për ty. Këta të falenderoj, ishte ky pasqyrim që erdhi nga rrjetet sociale, sa i takon vizitës historike të zotit Blinken këtu në Shqipëri, në kryeqytet. Ne bashkë do ndajemi këtu, ju mos u ndani nga ekrani ABC News, do t'jeni në të transmetim maraton me të gjitha zhvillimet kryesore që lidhen pikërisht me vizitën historike të Antony Blinken në Tiranë. Për gjitha informacionet, mund të klikoni në webfaqen abcnews.al, ABC News e gjeni edhe në radio, në frekuencën 105 FM. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj.